محمد رسول الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونسترشده ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده وحبيبه ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد عباد الله اتقوا الله فيما امر وانتهوا عما نهى عنه وزجر واخرجوا حب الدنيا من قلوبكم فانه اذا استولى اسر واعلموا انكم غدا بين يدي الله واقفون ستسالون عن اعمالكم واقوالكم اللهم يسر لنا الحساب وقنا العذاب برحمتك يا عزيز يا تواب Të nderuar vëllezër dhe motra besimtarë dhe besimtare, Allahu i Madhëruar na e përshkruan njeriun për nga krijimi, në të cilin e ka krijuar si një krijesë e cila është e padurueshme, një krijesë e cila nxitohet. Ndaj urdhëron dhe thotë: Innal insana khuliqa halua. Idha massahu sharru jazua wa idha massahu al-khairu manua illa al-musallin. Me të vërtetë që ai njeriu thotë është një krijesë e padurueshme. Kur e godet e keqja vetëm ankohet. Domethënë nuk sheh pjesën që duhet durojë e kur e ka të mirën vetëm se dorështrëngohet. Domethënë nis dhe kufizohet kur e ka të të mirën. Shikoni tani kategorinë të cilën e arrin vetëm besimi illel musallin. Përpos atyre të cilët falen, Alladhina hum ala salatihim daimun, ata të cilët ndaj namazit të tyre janë të përhershëm. Në pasurinë e të cilëve ka hak, ka hise nevojtari dhe fukarai. Të nderuarit e mi, pra për nga natyra njerëzore, Njeriu qenka krijesë e cila ankohet, qenka krijesë e cila arrin në një status dhe bëhet koprrac. Përpos kujt, ai i cili jo vetëm që falet, por që është i vazhdueshëm dhe pa ndërprerë në namazin e tij. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na mëson dhe thotë: Çudi me besimtarin dhe diçka e tillë thotë nuk ndodh vetëm se me besimtarin. Kur e ka një të mirë, ai falënderon Allahun dhe kjo është në të mirën e tij. E kur e godet ndonjë e keqe, ai duron për hir të Allahut dhe kjo është në favorin e tij, në të mirën e tij sërish. Dhe kjo nuk ndodh vetëm se me besimtarin. Pasurinë Allahu mund t'ia japi kujt do. Shëndetin mund t'ia japi kujt do, pajtueshmërinë nuk ia jep vetëm se atij i cili punon për fenë dhe për besimin, rahatinë dhe qetësinë shpirtërore nuk ia jep vetëm se atij i cili sakrifikon në emër të besimit. Ndaj dhe profeti sallallahu alaihi wasallam i kërkonte Bilalit muezinit të tij, "Kum fa arihna biha ya Bilal." O Bilal, bëje ikametin në mënyrë që të na qetësosh dhe të na rehatosh. Sepse ai namazi është prehje. Për kë është prehje? Ai i cili e kërkon këtë prehje në namaz, ai i cili e sheh namazin si një domosdoshmëri të shpirtit, Ashtu sikurse ushqimi është një domosdoshmëri e trupit, ashtu dhe namazi, adhurimi dhe të gjitha adhurimet e tjera një domosdoshmëri e shpirtit, pa të cilën nuk bën më ndryshe besimtari. Profeti i Zotit na ka treguar Në një fjalë të tijën, ku një shok i tij e pyet dhe i thotë, o i dërguari i Allahut, dulleni ala amelin, idha amiltuhu, ahabbeni Allahu wa ahabbeni nas. Tregom një vepër, të cilën nëse e veproj, do më dojë Allahu, do më duan dhe krijesat e Allahut. Shikoni domethënë se sa konciz, se sa i përqendruar është sahabiu kur pyet. I thotë profeti sallallahu alaihi wasallam izhad fi dunya yuhibbuka Allah wazhad fi ma aidi nas yuhibbuka nas. Ji asket në dynjallik të të dojë Allahu Largoju interesave të njerëzve, mos ua prek interesat njerëzve të duan njerëzit. Çfarë do thotë ji asket në dynjallik? Ji asket në dynjallik do të thotë t'i veprosh të gjitha urdhrat që të ka urdhëruar Allahu dhe të mos i japësh përparësi asgjëje mbi dëshirat apo urdhrat e Allahut xhelle xhelalu. Kjo nuk do të thotë se nuk duhet t'i shijosh mirësitë dhe begatitë që Allahu ka krijuar në këtë botë, aspak. Por në shijimin e këtyre mirësive nuk lidhet zemra e besimtarit marrëzisht. Nuk bën që besimtari të bëhet hasëm me tjetrin për hatër të diçkaje nga jeta e kësaj bote apo të diçkaje materiale. Nuk bën assesi që të ketë hatërmbetje në mesin e njerëzve për hatër të diçkaje që ka lidhje me jetën e kësaj bote. Ndaj, mos barazo dashurinë e Allahut me dashurinë në të gjitha rrafshet për këtë botë, të dojë ty Allahu. Dhe po të deshi Allahu i nderuari im, nuk të bën dëm se kush nuk don veç tij. Dhe ji larg interesave të njerëzve, mos ua prek interesat e tyre, të dojnë, të duan ty njerëzit. Shikoni se si në këto pak ajete dhe në këto dy tre fjalë të profetit alejhi salatu vesselam Kuptohet realiteti njerëzor se çfarë është njeriu. Njeriu është një krijesë e ndryshueshme. Një krijesë e cila ndikohet nga rrethanat në të cilat jeton dhe nga shoqëria që e rrethon atë. Por assesi njeriu nuk duhet të jetë një krijesë e cila jeton në kundërshtim me urdhrat e Zotit xhelle xhelalu. Duhet të jetë një krijesë e cila në të gjitha situatat e jetës duhet t'i japi përparësi fesë, duhet t'i duhet t'i japi përparësi besimit. Khubejb ibn Adi radiallahu anhu, një sahabi i nderuar si gjithë sahabët shokët e profetit alejhi salatu vesselam. Në prag të vdekjes apo të ekzekutimit të tij, pasi ishte ekzekutuar me vdekje, Pikërisht në qytetin e shenjtë, në Mekë, dëshira e tij e fundit ishte të falej. Dhe pasi i fali thotë ato dy rekatet e namazit, u drejtohet dhe thotë sikur të mos ishte frika se do të mendonit se unë i frikësohem vdekjes do i kisha zgjatur akoma dhe më shumë. Por duke qenë se nuk i frikësohem vdekjes se po shkoj tek Zoti im, i shkurtova paksa. I nderuari im, një veprim të tillë ky sahabi i nderuar e bën në prag të vdekjes. Jeton me krenarinë e besimit në pragun e vdekjes në tokën më të dashur tek Allahu xhelle xhelalu, po në mesin e njerëzve më të ligë që i kishte ajo kohë, njerëzve më të pabesë, njerëzve më pa kod etik dhe njerëzor. Dhe profeti alejhi salatu vesselam vlerësonte veprimin e tij. Nëse ai nuk e kishte mundësinë që këta dy rekat t'i falte akoma më gjatë, ti dhe unë që e kemi mundësinë, si duhet të veprojmë vallë? Ajo për të cilën duhet të punojë njeriu është e ardhmja e tij. Ne vazhdimisht themi se askush nuk do të marrë gjë me vete, nuk është e vërtetë. Gjithçka do ta marrësh me vete përpos materiales që ka mbet në këtë dynja. Një ditë prej ditësh i dërguari i Zotit alejhi salatu vesselam e bëri një kurban dhe i thotë bashkëshortes së tij Aishës radiallahu anha, oj Aishe, çfarë ka mbetur nga kurbani? I thotë o i dërguari i Allahut, Vetëm shpatulla. Pra e gjitha është shpërndarë, përpos shpatullës, duke qenë se profeti alejhi salatu vesselam preferonte të konsumonte shpatullën e bagëtisë. Me buzëqeshje i dërguari i Zotit i thotë, oj Aishe, ka mbetur e gjitha përpos kësaj shpatulle. Domethënë që ajo të cilën ti e konsumon nuk është pasuria jote. Ajo është nevoja jetike. Ajo të cilën e ke dhënë në rrugë të Allahut, atë do ta marrësh me vete i nderuari. Nuk është e vërtetë se nuk do të marrësh asgjë me vete. Do të marrësh me vete gjithçka ke vepruar, por nuk do të marrësh materialen se nuk ka qenë e jotja. E ke konsideruar, e ke patur ti vlerësimin për të gabim. Nuk ta ka fajin askush. Profeti alejhi salatu vesselam na ka thënë qartë dhe shkoqur. Tre gjëra e shoqërojnë njeriun për në varrin e tij. Dy kthehen dhe njëra mbetet me të. E shoqëron familja, akraballëku, miqësia, shoqëria, e shoqëron pasuria dhe e shoqëron dhe vepra e tij. Dy kthehen, njëra do të mbetet. Ajo që kthehet është akraballëku, familja dhe pasuria, ajo që do të mbetet me ty është vepra. Pra ti nuk shkoke duar bosh. Në një tjetër fjalë të tij na përshkruan se kur besimtari, kur njeriu vendoset në varr, o Zot na bëj prej besimtarëve, dhe vjen ndëshkimi apo dënimi i Allahut subhanahu wa taala për të depërtuar në varrin e këtij njeriu, tenton nga të gjitha anët, në njërën anë do të gjejë namazin, në njërën do të gjejë agjërimin, në tjetrën haxhin, tek njëra do të gjejë zekatin, tek tjetra sadakan dhe urdhërohet të kthehet mbrapsht pasi nuk ka lënë vend ky njeri se ku të depërtojë dënimi i Allahut subhanahu wa taala. Atëherë a merrkemi me vete, merrkemi plot, por marrim atë që punojmë, qoftë kjo prej të mirës apo prej të keqes. Të nderuarit e mi, dynjaja me çfarë ka në të, me të mirat, me të ligat e saj, nuk peshon tek Allahu dhe nuk ka vlerë tek Allahu as sa krahu i një mushkonje. Ndaj mos i jip vlerë më shumë se sa kaq. Jeto me pasuritë, me nimetet e Allahut subhanahu wa taala dhe shijoji ato, por pa u lidhur përzemërsisht me to, se pasuria kur të sundon dhe kur futet në një zemër të robëron, të skllavëron dhe nuk të liron më. Le të jetë pasuria në xhep jo në zemër. Le të shërbejë për të mirat e tua dhe ti nuk mund të jesh mirë për sa kohë që tjetri nuk është mirë sikurse ti, fqinji jot nuk është mirë, i afërmi yt nuk është mirë, muslimani jot anembanë botës nuk është mirë. Shumë gjëra mund t'i arrish ndoshta në jetë nëpërmjet pasurisë, nëpërmjet postit, nëpërmjet pozitës, nëpërmjet shoqërisë, Por qetësinë shpirtërore nuk e arrin dot vetëm pasi e ke arritur kënaqësinë e Allahut. A nuk e shikoni të nderuarit e mi se si vëllezërit tanë në Gaza, nën bombardime, nën rrënoja, sërish të pajtuar dhe të kënaqur me Allahun, të zhgënjyer nga krijesat e Allahut, Por i sheh vazhdimisht se si falënderojnë Allahun. Kush tjetër veç se besimit dhe besimtarit mund të arrijë ta bëjë diçka të tillë? Besimtari jeton me të mirat dhe me të këqijat e kësaj bote, por në të gjitha format, në të gjitha situatat, jeton me besim në Allahun subhanahu wa taala, sepse e din shumë mirë se kjo botë nuk i është premtuar dhe nuk i është dhënë askujt, nuk ka për t'u dhënë dhe ty. Nuk ka përjetësi për askënd në këtë botë, nuk do të ketë dhe për ty. Ajo që i kërkohet besimtarit dhe besimtari më i lumtur, njeriu më i lumtur, është ai i cili largohet nga jeta e kësaj bote, duke mos i bërë padrejtësi askujt, duke jetu me mirësi të Allahut, duke mos i bërë padrejtësi askujt, duke u larguar prej kësaj bote pasi ka marrë rizanë e Allahut. Për ta përmbyllur këtë hutbe, Një ditë prej ditësh i dërguari i Zotit teksa qëndronte në xhami, u flet besimtarëve dhe shokëve të tij e thotë, nga dera e xhamisë do të hyjë një xhenetli. Dhe të gjithë kokën tek dera duke parë se kush do të jetë ky xhenetliu. Dhe thotë Abdullah ibn Amr ibn al-As radiallahu anhu, Hyri një person i cili nuk ishte i shquar në mesin tonë, as për dituri, as për adhurim, as për ndonjë përkushtim ndryshe nga të tjerët. Kjo është fjala, jo se nuk ishte i përkushtuar. Kjo më bëri, thotë, që t'i përdor një hile këtij personi dhe t'i them, jam grindur me babain tim, a mund të më presësh mik tek shtëpia? Patjetër, thotë bujrum. Thotë dhe shkoi tek shtëpia e tij për dy ose tre ditë me radhë. Thotë Abdullah ibn Amr ibn al-As nuk pashë ndonjë adhurim të veçantë që ky person ta bënte. Dhe kur u nisa të largohem në ditën e tretë, i them të kërkoj ndjesë se përdora një hile, një lloj mashtrimi, domethënë me ty as nuk jam grindur me babain dhe asgjë. Thotë, por kam ardhur vetëm për të parë se si është adhurimi yt në shtëpi, në vetmi, atëherë kur njeriu është vetëm, midis tij dhe Allahut, në privatësinë e tij. Dhe ajo që pashë nuk ishte ndonjë gjë kush e di se çfarë, domethënë gjëra shumë normale. Pashë Allahun, a ky është i gjithë adhurimi yt? Thotë, po përse po më pyet? M'u përgjigj, thotë, të të them. Po, thotë, vallahi, thotë, as nuk është se kam lënë diçka mangut se ishe ti, apo të kem vepruar diçka më shumë se të më shihje ti. I thotë çudi, thotë, sepse profeti alejhi salatu vesselam ka dëshmuar, domethënë, në atë ditë që unë e bëra këtë veprim, se ti je prej xhenetlive, thotë, dhe u nisa të largohem Pak a shumë, pra thotë Abdullah ibn Amr ibn, ibn al-As, thotë pak a shumë, domethënë i zhgënjyer, domethënë ku qëndron sekreti. Thotë dhe më thirri dhe më tha, o Abdullah, ka dhe një veprim tjetër. Është dhe diçka tjetër të cilën e bëj. I tha çfarë është ajo? Ndoshta tha nuk është vepër, por është një veprim ndoshta dhe ky mund të justifikojë diçka. Sa net ka kriju Allahu në darkë, Kur shkoj në shtrat për të fjetur them o Allah, nëse dikujt i kam hyrë në hak, mos ma merr shpirtin pa ia kthyer hakun ose pa i kërkuar hallallëkun. E nëse dikush më ka hyrë në hak mu, o Zot e kam bërë hallall për hatër të madhnisë tënde. Kjo thotë qenka e gjitha. Njeriu nuk është e vërtetë se nuk do të marrë asgjë me vete, do të marrë veprën e tij dhe kjo i mjafton besimtarit. Të lutemi ty e madhnushmi Allah të na bësh prej besimdrejtëve, të na bësh prej punëmirëve, të na bësh prej atyre të cilët largohen nga jeta e kësaj bote duke qenë i kënaqur ti me ta dhe ata të kënaqur me ty. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. الحمد لله حمد الكاملين وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا وسيد الخلق أبي القاسم محمد بن عبد الله الصادق الوعد الأمين وعلى آله الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد بر وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء السادة الحنفاء ساداتنا وموالينا الكرام سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وارض اللهم عن سائر الصحابة والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم آمين Të nderuarit e mi Stinët i ka krijuar Allahu subhanahu wa taala, krijuesi i kohës është Allahu subhanahu wa taala, krijuesi i gjithçkaje është Allahu dhe asgjë nuk ndodh pa lejen e të madhnushmit Allah. E një ndër stinët që ka krijuar Zoti është dhe vera. Stina e verës ka adhurimet e veta, stina e verës ka shijet e veta, por asesi që të jetë stina e verës, stina e zhveshjes dhe e çertallosjes. Ndëshkimi i parë të cilin e mori njeriu, a dini se kush ishte kur kundërshtoi Allahun xhelle xhelalu? Ishte lakuriqësia, zbulimi ndaj një popull i cili zgjedh lakuriqësinë, qofshin meshkuj apo femra, se nuk ka përjashtim kjo. Dëmi është i njëjtë dhe gjynahu është i njëjtë. Qofshin meshkuj apo femra, ka pranuar të jetojë si një i dënuar, si një i ndëshkuar, si një person i cili është pajtuar me atë çfarë ka merituar. Ata të cilët zbulohen ose ato të cilët të cilat zbulohen janë pjesë e kësaj shoqërie që jemi dhe ne. Nuk vijnë nga një planet tjetër. Ndaj përgjegjësi për të gjithë ne është t'i këshillojmë. Jo thjesht të lëshojmë gjuhët tona ndaj tyre, kush thotë xhahil apo xhahile, ku e di gjëra të kësaj natyre, por të bëjmë detyrat që na takon me familjarët tanë, me motrat tona, me nënat tona, me bijat tona, me fqinjët tona, kudo që ne shkojmë. Dhe përgjegjësia e dytë është që gjithsecili të ketë frikë Allahun xhelle xhelalu në këtë stinë. Duke kontrolluar gjymtyrët e tij, e veçanërisht duke kontrolluar shikimin e tij. Allahu me madhni të vet t'i ka falë sytë, por të ka urdhëruar që t'i ruash ato. Le in shakartum le azidennekum. Nëse ju më falënderoni, thotë Allahu xhelle xhelalu, unë do ua shtoj juve mirësitë e begatitë e mirë, me mia. E një ndër këto shtime të këtyre mirësive dhe begative është me ta rujt Allahu shëndetin. E kanë pyetur një prej dijetarëve të Islamit i cili në moshë shumë të shtyrë gëzonte shëndet të plotë dhe i thanë, Hoxhë, cili është sekreti që e ke shëndetin e plotë? Pra dikush domethënë i shkon mendja se si je ushqyer, dikush se si ke jetuar, se sa aktiv apo sportiv ke qenë në jetë, gjëra të kësaj natyre, ndërkohë që ai dha një nocion komplet ndryshe dhe tha, I ruajta gjymtyrët me të cilat më ka begatu Allahu xhelle xhelalu në rini, pa m'i fali Allahu xhelle xhelalu tani në pleqëri. Të lutemi ty o i madhnushmi Allah na fal e na mëshiro. Na pajis o Zot me moralet e larta të Hazreti Muhammedit alejhi salatu vesselam. Na bëj jetën të lehtë dhe na mundëso o Zot ta vëmë atë në shërbim të fesë tënde. Na bëj vdekjen të lehtë dhe na mundëso i madhnushmi Allah të vdesim me dinjitet e shahadet. Të lutemi ty i madhnushmi Allah të na rikthesh në fenë tonë me një rikthim të vërtetë, rikthim pas cilit nuk ka më devijim. Na rikthe në vëllazërinë tonë, na rikthe në dashurinë tonë për ty, për librin tënd, për dërguarin tënd, për njeriun në veçanti dhe për muslimanin akoma dhe më shumë. Të lutemi ty i madhnushmi Allah për çdo të sëmurë Allah shëroje, për çdo të stresuar të brengosur largoja Zot streset, brengat, hallet e tij, Për çdo të munduar nga borxhet ndihmoje Zot në shlyerjen e borxheve të tij. Të lutemi ty i madhnushmi Allah për vëllezërit dhe motrat tona në Gaza Zot ji pranë tyre, ndihmoju atyre dhe jepu o Zot zgjidhje në shqetësimin në të cilin ata ndodhen. Të lutemi ty i madhnushmi Allah, sikurse na e mundësove të mblidhemi në këtë ditë begatë në këtë vend begatë, me madhëruar madhërinë tënde na e mundëso Zot që që të gjithë së bashku Bashkë me familjet tona, fqinjët tanë, dashamirët tanë të mblidhemi në xhennetet e larta, në xhennetet Firdaus me në krye të dashmin e zemrave tona Hazreti Muhammedin alejhi salatu vesselam. Amin ilahumma amin walhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammedun Rasulullah.